الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كتابه العزيز بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها، وأخرجت الأرض أثقالها، وقال الإنسان ما لها، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها، يومئذ يصدر الناس أشتاتًا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرًا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرًا يره. أما بعد، falënderim edhe rëbrimet i dërgoj vetëm Allahu Gjellëshanu ata, falënderojmë prej ti dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Salavatet dhe selamet i dërgojmë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe mëshira e Zotit Gjellë uala që mbi të, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndëruar xhamat, të ndëruar vëllezër, me lejen e Zotit Gjellë uala sot do trajtojmë dhe do nxjerrim mësime nga një sure madhështore, të cilën sura e ka rendit Allahu Azza wa Jall me numër rëndor në Kur'an 99, pra surja e 99 me radhë në Kur'an, gjendet në surët e fundit Kur'anit dhe në gjuzit e 30 gjuzin e fundit. Kjo sura ka zbritur në Medine, dhe normalisht kush ka iman të shëndosh, kur e lezon këtë sura, i dridhët zemra dhe frisohet edhe trishtohet. Për shkak se kjo sura në mëson disa skena të të mërshme, skena të frikshme, të cilave skena ju kanë friksu burat më të vajzëna, pejgamberi Allahu ta zogjel, e pas taj edhe njerëzit më të mirë pas pejgamberve. Ta thotë Imam Tabariu, në tefsirin e tij nga Abdullah ibn Amr ibn Asi, radiallahu an, i cili thotë se, kur i zbriti pejgamberi të Allahu kjo sure, e zelzele, Ebu Bekri ishte ullur, edhe kura dëgjoj lezimin e kësaj sure, filloj me mudrim edhe me qaj, sa që mjekra e ti është lagur nga lotët e shumë, nga trishtimi që e përjetoj kura lezoj këtë sure, se ata kanë kuptuar abish surën në fjallë. Edhe pejgamberi a.s. për me ngushtua Ebu Bekri, se ka qenë njeri emocional, ka kajt let, i tha Ebu Bekri, Pasha Allahu në azë më gjelë, su kur ju më zboni më kate, Allahu kishë me ju largun nga ki ruzu dhe të kësor, edhe kishë me siel njerë të tjerë, jashta juve, që bujnë gjunohe, penduën të Allah, Allah ja falë gjunohe. Ka dash mi të regu për nga mirë, alisa të zemë se nësë ka njeri për ka mushumë. Ka dash mi të regu që gjunohet kanë ndërë të pendimit. Ka dash mi të regu që mund gaboni, ama e keni një Allah që u a falë gjunohet. Të rezojmë këtë surë drejt, që e din shumë gjemat për i haqive, ndoshtë ata për i të rinjeve, për që kjo surë mund t'i këtë ikë dikush, dikujt për të thimi saj, edhe mësime dhe përusit nga surje në fjallë. Që ka fëtën këtë surë, Zotë Iman, të ndëruar gjemat? Allahu Azza wa Jall, në këtë surë e paraqet një skenë të frikshme, të trishtueshme, një nga skenat më të mëdha të kataklizmës dhe kiametit. Dhe ai cili ka mendje të shëndosh, edhe ka në zemër iman, friksohet për këtë ditë, por njëkohësisht përgatitet për këtë ditë. Nëse ka elemente që ta mundsojnë me kalu më lehtë këtë ditë, mirë ka edhe elemente negative që të trishtojnë kur vjen dita e fjalë. Çka tha Zoti Xhelalu ala? Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Kur toka dridhjet me dridhjet e saja të fundit gjigante. Një tërmet i vogël i shkallës më të ultë, dalin njerëz mbi shtëpijës. Një tërmet i vogël flen njerëz në barë. Një tërmet i vogël kiamet bëhet. Ama në ato çaste dhe momente kur kujt më nuk i bjen mend me thirr telefon dikën. Kur kujt nuk i bjen mend me postu dridhjet toka në Shqipëri, se s'ka afat mu, është trishtim i madh. Sa që si bjen mend edhe asoj nonën që ka bërt e vlodin e sa nënë muj, si bjen men ku është e vlodin e vetë apo cullak i vetë, që ka pasën në gjimë para disa ditëve.
Andaj është ditë e frikshme, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Kur toka dridhet fuqishëm me dridhjen e saj të fundit, që nuk kupton, s'ka më dridhje pas saj, dridhet edhe shkatërohet çdo gjë. Çka ndodh pasaj o Zot? Wa akhrajatil ardu athqalaha. Edhe toka nxjerr shesh çdo gjë që e ka rëndu këtë tokë, që nga krijimi i saj deri në ditën e gjykimit. Para mandoni sa ku e gjo. E çka çet kjo tokë pindër ndan? I çet çdo gjë. E para, i çet xhenazit. Nëse ka mbetë dikush pocit, këtë çka ka, dalin prej poshtë lart. E çet fllicin, nëse ka fllicin, edhe i çet padrejtësi, zullume, gjatë, gjakët e padrejta që ndërë, ndaj muslimanëve dhe të tjerëve. Çdo gjë del mbi shesh edhe del mbi tokë. Edhe njerëzit i shohin dhe përjetojnë këtë skenë. Çka ndodh pastaj? Wa qala al-insanu ma laha. Edhe këtë njerëzit fillojnë me u shushurit, me fol edhe me pyet, çka ka ndodhur mone? Çka po studuar ki? Pse turka peçek këto në tokë? Kur kush di çka me fol se din çka është xhevapi? Wa akhrajat al-ardha wa qala al-insanu yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka uhalaha. Vjen një gjevap dhe thotë se kjo është ajo ditë që toka ka miqit shesh, lajmet, ndodhit, ngjarjet, prapaskenat, sekrete që si kanë ditë njerëzit, krejt kanë me dalë shesh atë ditë dhe kanë mi kuptu. Yawma idhin yasturu an-nasu ashtatan bi ru'amalihim. Atë ditë njerëzit ka umbuë, ka në utubuë tajfe, tajfe, grupe, grupe. Edhe li urov a'malën, që të shuhin punët e tyre. Fe me ja'mel mithkale dhe rëtin, kajre i jarat. Kush e pon një punë vogël, sa tërmija qoftë e vogël, ka më gënë hajë për to. O me ja'mel mithkale dhe rëtin, shërre i jarat. Kush e pon një punë keqe, sa dhe vogël qoftë, sa tërmija, aja ka më gënë shërë. Edhe ka më konë në dhe kundër në ati që e ka vepru. Kjo sure në gërthen e vete mësime të mëdha. Mësimi parë është se prej kushteve të imanit besimit është besimi në ditën e gjykimit, që nga fillimi i vdekjes deri në ringjallje e dalje para madhrisë së Allahut azza wa jalla. Kush e mohon këtë çështje ka dalë prej imanit besimit dhe s'ka iman. Kush e pranon dhe punon për këtë ditë, me lejnë e Zotit Gjellewala, Allahu kam jam mundësu me lejnë me iman. Mësimi i dytë është se do të ketë peshore të ndëruar gjemot. Se cili njëri do t'i shofë e punët e veta me sytë e vetë. Se cili njëri ka me pas katalogën e punëve të veta që i ka bukë këtu njo. Se cili njëri ka me pas ditarin e vetë ditën e gjykimit. Edhe Allahu i thotë, i qra kitabe, këthe bine si ke liu ma alejke hasibe. Lezoj e librin tonë, edhe këshurë shë ke putin. Ata që kanë qenë burat që, grazë në qarë, burat në qarë, shka thojnë? Mali hadhe në kitab, la ju gadi u sëgjiratën, wala kebiratën i la asohet. Qka punë marë me këtë libër, s'pas kalonë sen to pavit e tu, e ma dhe vogël krejt për kanë shkru me, ku, ku, edhe data, edhe sekundi, edhe minuti, edhe vendi, fshetas, aptas, krejt i pas ka vitu, i vitu Allah azo gjelë. Kur shurës nuk mbetët. Nëse mendon që diçka avot, pasha Allah në mashton vete. Ki me gjithë, Allah dhe qekur ki libri, i për kitabe, para vete ki, leco. Edhe mi afton që ti me qenë logaritës për vetës. A me shku në gjatë, a me shku në shmojnë, Allah në në gjenet. Gjithashtu, do të ketë peshurët e veprave të mira. Nisa për ulemova thunë që do të peshurët vetë njëri. Ka marë njëri i malë sa kodra, kilogram sa dush. Mirë për nuk peshonë të Allahu asa miza, asa kushkonja. Se kur hajë s'ka posë pëtina. Asë vetë s'ka qeni hajën, asë për familje, asë për shëshri. I madhë 2.000 rekorin, po asa miza peshonë. Vend tjetërit ishtë tjetër. Pantolë si ka nejtë në 2-3-4 rypa. Por peshonë sa kodra vodit. Pse? Për shkak se kanë qenë burimirë, ka qenë gojë omërë, ka qenë dërdonës, ka qenë robi i Zotit Gjellewala. Andaj nuk është kilogram e që i tjep vlerë, nuk është bukuria, nuk është gjepi pasuria po shtetit, por tjep vlerë karakteri jotë, morali jotë, imani jotë, besimi jotë, këto peshojnë shumë nesër për madrisë, Allahu Subhanahu wa Taala. Për të asyre ka të zotit, فَمَنْ تَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Kujt i peshojnë punë e mira, pra,
ka me qenë i shpëtuar, ndërsa kujt i peshojnë punët e këqija, ka me qenë i dështuar, i humbur dhe ka me qenë në xhehenem, Allahu na ruaj. Edhe mësimi kryesor i fundit që e mësojmë nga kjo sure është Allahu xhellahu ala të ndërua xhamat është i drejtë. Ai si bon padrejti kujt. Nëse mendon që s'po ta din kimetin gruaja. Nëse mendon se s'po ta bën kimetin e vladit, vajzës, djalit, baba, nona, apo baba, fëmijë, vladi, kështu me radhë, mashallah, edhe çat ka kafshot bukur që e ke prur. Çat bombon, çat sakës që e ke prur në shtëpi. Mos më lën familjen mi asgjë dorën diku tjetër, edhe çato kam ata regjistruar Allahu azza wa jalla se kemë qenë trenor. Nëse para Zotit me këto që e ke prur. Andaj le njerëzit, se natyra e njerëzve është mos të kon mirënjohës. Ka ndarë interesimi ti njerëzve nuk është në rregull se është ka ndarë i paspjegueshëm. Sa vale çon qill, me lardata, mas dorë ke stindër dhe me kritika. Andaj këshyre çka mendon Zoti jot për ty. Këshyre çka thot ai për ty, për njerëzit pastaj është pak meselja dhe pak punë. Ju kisha qëlluar që kur të jeni te shtëpia, surja 99 Kur'an, me Kur'anin shqip, lexoni edhe meditoni rreth kësaj gjendje edhe këtyre skeneve të frikshme të ditës së gjykimit. O Zoti i Madh, na mëson që të jetojmë pa çfarë në këtë botë, edhe ta përfundojmë jetën me la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa sunnah, wa nafa'ani wa iyyakum fima qultu bima sami'tum. Astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.